Mirë se vini në Ditari në orës 13 në A2 CNN, pas pak do të ndiqni. Politika shqiptare bëri një hap para për plotësimin e kushteve të Bundestagut, opozit kërkuan paqen përmes reformës zgjedhore, pas një viti të gjatë përplasjesh në krizën politike. Pale Europiane duhet të përmbush premtimin kundrejt Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut, thot presidentja e Komisionit Europian Ursula von der Leyen. Mesazhet pozitive sipas saj duhet të jepen para samitit të Zagrebit. Komisioneri për zgjerim nesër viziton Tiranë. Prokuroria e Krujës paralajmëroi apelimin e vendimit të gjykatës që liroi nga burgu të dënuarin për jetë Ndrit Dokle, një nga emrat më të njohur në përplasjet mes bandave në Durrës. Zonja dhe zotëri, u përshëndes sërish, por i takohemi në këtë transmetim të drejt për drejt me Ditari në orës 13, ku në pak minuta do të merrni përmbledhje informative, raportime nga minutat e fundit, natyrisht edhe biseda në studio, të cilat do të zhvillimin për gjitha zhvillimet nga aktualiteti. Përkujtohet në Kosovë 21 vjetori i masakrës së Reçakut, që shënon një nga krimet më të mëdha ndaj popullit kosovar si pasojë e genocidit serb. Presidenti Thaçi akuzoi ndërkombëtarët se kanë heshtur ndaj zbardhjes së kësaj çështje, që ai e cilësoi si pastrim etnik nga serbët. Elizabeth Warren sulmoi ashtë për rivalin Bernie Sanders për deklaratën se një grua nuk mund të fitojë presidencën. Debati i 7 televiziv mes kandidatëve demokrat në garën për shtëpinë e bardhë u zhvillua në prag të primareve të Iowas. Nisim me zhvillimet e aktualitetit politik. Është Këshilli Politik që tashmë është produkti i parë i dialogut që ka nisur mes opozitës dhe mazhorancës për reformën zgjedhore. Në një tryezë që mund të konsiderohet si parathënia e një marrëveshje të re politike, palët ranë dakord të gjejnë konsensus deri në 15 mars dhe çdo vendim të votohet pa ndryshime në parlament. Këshilli Politik, një organ që bën bashkë mazhorancën dhe opozitën për të dakordsuar me konsensus çdo ndryshim të reformës zgjedhore, është parathënia e një marrëveshje politike që realizon një prej kushteve për hapjen e negociatave, e po aq ofron mundësinë e zgjidhjes së krizës në vend. Ngritja e Këshillit u finalizua në tryezën e parë që uli përballë Damian Gjiknurin e Partisë Socialiste, Ojert Bylykbashin e Partisë Demokratike, Petrit Vasilin e LSI-s dhe Rudina Hajdarin si përfaqësuese e opozitës parlamentare. Palët kanë rënë dakord që çdo vendim i Këshillit Politik nuk mund të ndryshohet nga Komisioni i Posaçëm për Reformën Zgjedhore, duke kthyer Komisionin dhe Parlamentin vetëm në vulosës së dakordësisë politike. Në përbërje të tij do të jenë 2 bashkëkryetarët e Komisionit të Posaçëm, Damian Gjiknuri e Rudina Hajdari, 2 përfaqësuesit e opozitës jashtëparlamentare, Ojert Bylykbashi e Petrit Vasili, sikurse edhe kryetarët e grupeve parlamentare. Palët angazhohen të arrijnë një marrëveshje për rregullat mbi të cilat do të zhvillohen zgjedhjet e ardhshme me asistencën e OSBE-ODIR për ta finalizuar ato deri në mars 2020, duke çuar Shqipërinë në pozita më komode drejt samitit të majit në Zagreb, me shpresën për një përgjigje pozitive për hapjen e negociatave. Të gjithë lëshuan nga qëndrimet e tyre, por secili prej aktorëve e lexoi si fitore të palës që përfaqësonte. Dokument sot garanton atë që ne kemi kërkuar prej kohësh, që reforma zgjedhore bëhet me konsensus dhe ky konsensus i arritur të qëndrojë deri në fund, të jetë gjithëpërfshirëse dhe në këtë mekanizëm ne do të kemi edhe asistencën ndërkombëtare që do na garantojë që konsensusi jon është në përputhje të plotë me rekomandimet ndërkombëtare. Me pak fjalë është ajo çka kemi nisur në Komisionin e Reformës Zgjedhore dhe ajo çka kemi thënë me kohë që jemi të gatshëm që të gjejmë çdo lloj mënyre komunikimi me opozitën dhe diçka që e materializohet. Gjetëm një modalitet që opozita të jetë pjesë e punës së Komisionit të Reformës Zgjedhore. Ata kanë pranuar që rruga e duhur për të zgjidhur problemet është pikërisht rruga institucionale dhe jo rruga e protestave apo me duke patur në duar molotov. Çfarë mungon në dokument është diskutimi për çështjen e sistemit zgjedhor,
që duket se ka quar në hezitimin e Rudina Hajdarit, e cila nuk e ka hedhur firmën e saj në letër. Vullneti i opozitës do vazhdoj brenda parlamentit sa i takon ndryshimit të sistemit, sepse çfarëdo të bëhet, ne besojmë fort te principi se shqiptarët ka nevojë që të rikthehet sovraniteti në parlament. Këshilli politik pritet të mblidhet brenda pak ditësh dhe agjendën e ka të përcaktuar. Diskutimet nisin me çështjet e trajtuara deri më tani nga Komisioni i Posaçëm i Reformës Zgjedhore. Për të arritur te kjo marrëveshje politike, të gjitha palët janë detyruar të heqin dorë nga ato që i quanin kushte të panegociueshme. Nga një anë demokratët pranuan Edi Ramën dhe Damian Gjiknurin, ndërsa socialistët i dhanë vendimarrje një mekanizmi jashtëparlamentar. Lëshimi dhe heqja dorë është i vetmi kusht i çdo negociate dhe marrëveshja që uli opozitën përballë mazhorancës nuk doli jashtë këtij rregulli. Bundestagu me kushtet e tij detyronte të gjithë që reformën zgjedhore ta bëjnë së bashku me konsensus dhe këtu mori fund loja e përjashtimeve. Demokratët u ulën në tryezë me 3 kërkesa, ku bie në sy mungesa e lejtmotivit disa mujor të protestave të tyre. Largimi i Edi Ramës është hapi i parë i panegociueshëm, hapi që do t'i hap rrugë zgjidhjes politike të krizës. Jo vetëm që Edi Rama nuk iku, por demokratët u detyruan të pranojnë dhe bashkëkryetarin socialist të reformës zgjedhore Damian Gjiknuri, të cilin më herët e donin në burg. Me qoftë se ideja e reformës zgjedhore përfshin Damian Gjiknurin, atëherë le të ftojnë edhe Ymer Lalën, le të ftojnë edhe Safet dhe Enver Bajrin, le të ftojnë Emiliano Shullazin. Përgjimet e publikuara nga Bild mbi zgjedhjet në Tibër e bënin Gjiknurin të papranueshëm në sy të opozitës. Tërmet. Sot shtrëngimi i duarve mes Blykbashit dhe Gjiknurit risjell në mendje atë të vitit 2017 mes shqerave përkatës, ndërsa Lulzim Bashës i mbetet vetëm justifikimi. Unë nuk mund të flas për përgjegjësinë apo pa përgjegjësinë e palës tjetër, dhe se këtë caktojnë ata për t'i përfaqësuar. Demokratët refuzuan dhe ish deputetën e tyre që kishin bërë hasha pasi nuk pranoi dorëzimin e mandatit, ndonse ndërkohë Rudina Hajdari ishte bashkëdrejtuese e Komisionit të Reformës. Asnjë komision që ka në përbërje dhe drejtim individ që nuk përfaqëson opozitën, nuk mund të përcaktoj rregullat për pjesëmarrje në zgjedhje të partive politike opozitare. Por Bundestagu Gjerman kërkon dakordsinë e të gjithëve, përfshirë opozitën parlamentare, ndaj Rudina Hajdari arriti ta ruante karrigen, por humbi sistemin zgjedhor, ndryshimin e të cilit e kishte kthyer në kal beteje. Edhe socialistët u detyruan të heqin dorë. Për muaj me radhë nënvizuan se njohin vetëm institucionet dhe parlamentin, por pranuan që mbi 120 deputet t'i kthejnë në noter të një marrëveshje të dakordsuar nga 4 persona jashtë kuvendit. Vullnet i mirë për të gjetur një formë dialogu me opozitën. Jemi rikthyer memorjes për të parë angazhimin e Edi Ramës dhe Lulzim Bashës për reformën zgjedhore dhe për të kuptuar se akordi i djeshëm ishte befasi apo i paralemruar. Materiali në vijim mban datën 20 tetor, pasi Këshilli Evropian kishte refuzuar t'i hapte negociatat e antarësimit me Shqipërinë. E ndjekim. Për te argumentave pro dhe kundër, çfarë lexuan pas refuzimit të 18 tetorit tek Edi Rama dhe Lulzim Basha, është përpjekja për të ndërtuar diçka si zotim ndaj një pale të tretë. Mbështetet pikërisht mbi bazën gjermane, pavarësisht pos apo jos europiane. Do të vazhdojmë po njësoj me plotësimin e parakushteve të vendosura në votën po të Bundestagut. Po të deklaroj sot haptasim mbështetjen tonë të plotë për objektivat e shpallura nga Bundestagu Gjerman, që janë dhe objektivat kombëtare dhe objektivat e opozitës. Kancelarja Merkel bëri gjithë betejën me Macron për një po me kushte, ndërsa Edi Rama dhe Lulzim Basha veçojnë edhe një tjetër emër për falënderim. Zoti Vadeful, cilin e kanë falendëruar posaçërisht. Edhe një herë dua të shpreh mirënjohjen më të thellë, në veçanti ndaj doktor Johan David Vadeful. Emri i zyrtarit të rëndësishëm të CDU-CSU u bë i njohur për shqiptarët në kulmin e krizës politike para zgjedhjeve të 30 qershorit, kur u angazhua pa sukses për dialog mes palëve.
por përpjekjet e Vadeful vijuan edhe pas 30 qershorit, ndërsa Rama dhe Basha kanë pikpamje të ndryshme se cili ishte më diplomat për vendimin gjerman. Kemi pasur një problem të madh gjatë gjithë 6 muajve të parë për shkak të gjithë asaj që u bë këtu për të dëmtuar procesin dhe për të hedhur hije deri në pikën që të refuzoj çelja e negociatave. I kemi kapërcyer me diplomaci dhe me komunikim të vazhdueshëm dhe Kemi punuar fort për të bindur miqtë tanë, Kristian-Demokratët Gjerman të Angela Merkel në Bundestag, që ta transformonin jo në tyre në një proces kushtëzimi që do të mundësonte reformat dhe pon për hapin e negociatave. E vërteta është se në planin gjerman për Shqipërinë, socialistët dhe demokratët janë të dënuar të bashkëpunojnë për nxjerrjen e vendit nga kriza, nëse duan negociatat e antarësimit, dhe reforma zgjedhore është ajo që kërkon bashkëpunim të menjëhershëm. Reforma zgjedhore, sipas rekomandimeve të BE-dit, do ta mbarojmë përpara vitit 3 në parlament, siç e kam thënë. Pastaj, mbas vitit 3, jemi të gatshëm të diskutojmë për temat e tjera të reformës. Natyrisht nuk mund të ignorojmë faktin se përgjegjësi për këtë gjendje është akoma në krye të qeverisë. Ndaj detyra jonë fillon me propozimin e hapave konkret siç kemi bërë në rastin e reformës zgjedhore për të plotësuar detyrat e Bundestagut. 8 kushtet e tjera për fazën e parë dhe fazën e dytë që do të mundsonin 2 konferenca Shqipëri-BE për çeljen zyrtare të negociatave, i shërbejnë ndërtimit të një drejtësie funksionale, që ndër të tjera çon në burg edhe zyrtarët që kanë kryer krime zgjedhore, por edhe përsëritjen e zgjedhjeve me ligjin e ri zgjedhor, nëse gjykata kushtetuese funksionale do të anulonte 30 qershorin. Është emri më i lakuar i lajmeve të ditës nga politika në vend në orët e fundit dhe kjo për shkak të tryezës së dieshme. Zoti Erdë Bylykbashi nga Partia Demokratike është bashkuar sot me ne në studio. Mirë se vini. Mirë se u gjej. Zoti Bylykbashi, natyrshëm pas këtyre materialeve gjithë njerëzit pyesin dhe përsërisin të njëjtën pyetje: pse ulët dje në atë tryezë, me qeverinë që e quanit ilegjitime dhe me zotin Gjiknuri që gjithashtu i patët vënë dhe nofkën tërmeti? Dje u arrit kompromis, një dokument kompromisi në lidhje me rregullat me cilën ne do të bëjmë reformën zgjedhore. Nuk kemi diskutuar as pak në lidhje me brendinë e reformës zgjedhore. Nuk përjashtohet asnjë çështje në atë dokument, ju e keni parë, nuk përjashtohet asnjë çështje se çfarë do të trajtohet, janë ato që janë detyrat e reformës zgjedhore. Pra, ajo që çoi në dokumentin e djeshëm të kompromisit është pikërisht nevoja e shqiptarëve për një reformë zgjedhore që garanton maksimalisht zgjedhje të lira të ndershme. E them këtë maksimalisht sepse ligji nuk mund të jetë kurrë zëvendësues për vullnetin e munguar dhe aq më shumë të përballë vullnetin e keq të qeverisë në mënyrë të veçantë të Ramës. Provën e kemi. Zgjedhje pa kundërshtar, brutalizim i drejtës votës. 2017 është shitblerje masive, presion e tjerë me radhë, pra kemi kanalizimin e vetë, kriminalizimin e zgjedhjeve, pra gjithë kjo ka një emërus përbashkët që Edi Rama, dhe asnjë kod zgjedhor, kod penal e tjerë nuk mund të jetë garanci e plot për këtë. Ajo që ne kemi për detyrë është që shqiptarëve të japim maksimumin për këtë. Pse gjithashtu? Nuk ka asnjë dyshim që një nga arsyet që ne shkojmë drejt këtij procesi, dhe ky është vetëm fillimi, ai djeshmi ishte vetëm fillimi i procesit të reformës, është sepse reforma zgjedhore për herë të parë është një kusht kaq i fortë në procesin e integrimit. Bundestagu nuk e vendos një herë, e vendos 2 herë reformën zgjedhore. Bërjen e saj, dhe ne dje hapëm rrugën që të filloj, dhe së dyti, mbyllja e reformës hap rrugën për atë që thot Bundestagu për fazën e dytë. Testimin e saj, testimi bëhet vetëm zgjedhje. Zoti Bylykbashi, ne jemi njohur me një dokument i cili ka disa piketa orientuese mbi cilat ju do të punoni nesër pas nesër në ditët në vijim, por dokumente të tilla kemi parë shpesh dhe rezultate jo. Ku është garancia opozitës jashtëparlamentare që ul dje në tryezë dhe pranoi këtë pakt për të avijuar? A është Bundestagu gjerman vetëm? Në fakt, po të ktheheni historikut, keni parë dokumente dhe keni parë dhe rezultate. Cilat janë? Më i fundit i këtij lloji është marrëveshja për dekriminalizimin e 24 dhjetorit 2014.
Të gjithë qeshën atë kohë dhe thanë kjo marrëveshja ishte që opozita të kthehej në parlament, ndërkohë ishte për dekriminalizimin e politikës shqiptare. Të gjithë thonin ç'është kjo historia, është thjesht një justifikim sepse ju doni thjesht të mbyllni bojkotin 6 mujor. Në krye të një viti, në fund vitit 2015, ajo marrëveshje e dekriminalizimit dha ligjin e dekriminalizimit. Ç'po ndodh sot? Ai ligj po zhvesh duk jo produktiv. Produktiv, nëse ne do të thonim që të heqësh janë rreth 500 zyrtarë shtetëror që janë hequr sepse kanë kryer krime, janë hequr nga deputet, dhe ne thamë ishin 19 të tillë, një pjesë e tyre ikën nga ligji i dekriminalizimit, kanë ikur një numër i lartë kryetarësh bashkish që kanë qenë përdhunues, trafikant droge, rrëmbyes personash etj. Me radhë. Janë hequr këshilltar bashkiak, janë hequr drejtues të lartë, janë hequr zyrtar të thjeshtë. Dhe nëse ne themi që të heqësh 500 zyrtar duke shkuar nga deputetët e poshtë, është jo produktiv, kjo në fakt nuk shkon. Mirë, atë nëse referohemi shifrave do të quajmë një sukses, megjithatë ka 4 krye bashkiak aktual që vetë Partia Demokratike i ka denoncuar si të pakaluar nga filtrat. Ne kemi 15 raste, por ligji jep mundur. 4 të njohur publikisht. Po, pra ligji bën të mundur që këta ikin. Dhe më pas kemi të tjerë që t'i gjejmë të tjerë, po ai që dua të theksoj unë është kjo, që në të shkuarën kemi patur vazhdimisht marrëveshje për reformën zgjedhore që kanë prodhuar reformë zgjedhore. Kanë prodhuar reformë zgjedhore të suksesshme, këtë e thotë ose Odiri, nuk e them unë. Ai thotë që ligji zgjedhor është i mirë, por duhet përmirësuar sepse mungon vullneti për ta zbatuar atë që është. Për sa përket asaj që thatë ju, është prova tjetër e raportit e Edi Ramës me zgjedhjet, që edhe kur nuk ka garë, po thjesht i emëron, ai përsëri vë kriminalet. Dhe kjo ka të bëjë me natyrën e tij politike, marrëveshje me krimin. Të mbetemi pak sekonda këtu. A jeni të shqetësuar se i dhat kredite shtesë kësaj mazhorance duke u rikthyer në këtë tryezë? Edi Rama është aty kryeministër. 30 qershori është aty bashkë me kryebashkiakët. Zoti Gjiknuri është kryetari i Komisionit Posaçëm për Reformën Zgjedhore dhe ju jeni pjesë e kësaj tryeze. Nëse ju e keni parasysh, Rama tha në atë deklaratë që thoshte reforma do të bëhet në kuvend. Në fakt dokumenti i djeshëm i kompromisit thotë, ashtu siç e kërkuam ne në para rreth 3 muajsh, reforma do të bëhet jashtë parlamentit. Pra parlamenti është delegitimuar. Është delegitimuar sepse siç thotë Bundestagu ka një krizë të thellë. Zoti Gjiknuri do na garanton se nuk do ndryshojë, por do duhet votohet në parlament. Aty janë votat dhe numrat. Atij dokumenti kompromisi, si dikur në vitin 2002 kur qeveria kishte vjedhur zgjedhjet me dushkun, u detyrua që mos përdorte atëherë shumicën e cilësuar që ndryshonte vendimet me konsensus, edhe kësaj radhe parlamenti në shumica është angazhuar që mos ta ndryshoj çfarë do të arrijmë me konsensus jashtë parlamentit. Tani, që të themi që kemi shkuar aty ke tryeza e parlamentit jo, sepse parlamenti ka parashikuar që opozita ka një vend në komision. Ne komisionin nuk e marrim konsiderat si mekanizëm, parlamenti do bëjë ç'të dojë me mekanizmat e tij, reforma do të jetë gjithëpërfshirëse, do të jetë transparente dhe do të jetë konsensuale. Pra për ju është i vlefshëm mekanizmi jashtëparlamentar. Megjithatë, ndryshime nuk ka, thatë ju dhe kjo është garancia. Siç e kërkuam, ashtu e megjithatë shqetësimet duke se mos dakordancat kanë nisur që sot me zonjën Hajdari dhe grupin e saj demokratë, të cilët kanë diskutuar, edhe pse firma e saj nuk është aty, prezenca e saj është kritikuar dhe kërkohet që të preket edhe prekja e sistemit, çka do thotë se ndoshta dokumenti juaj i djeshëm mund të bëhet i prekshëm. Dokumenti është i paprekshëm në vetvete. Ai dokument ka marrë mbështetjen e forcave politike relevante në këtë vend. Gjithë opozita mbështet atë dokument dhe gjithashtu shumica ka marrë angazhimet e saj. Kushdo tjetër që do t'i bashkohet është çështja e saj. Ne kemi proces negocimi, ne patëm një proces negocimi deri në nënshkrimin e dokumentit të hapur ku përfshihesh edhe zonja Hajdari apo të tjerë, po vendimi për t'u përjashtuar apo jo është problemi kujdo. Ajo që ka rëndësi është dele qartë në dokument. Ka 2 palë. Ne, opozita dhe shumica në parlament. Kushdo tjetër duhet gjejë rrugën e vet në gjithë të shteg. Megjithatë, edhe zonja Hajdari është ulur në atë si opozita apo jo? Në fakt është si përfaqësues e një instrumenti parlamentar që është komisioni i reformës zgjedhore. Është opozitë pjesa e atij parlamenti, nesër do të duhet votojë dhe votat e saj besoj dokumenti kanë nuk i një referohet fare, dokumenti referohet si opozitë vetëm opozitës parlamentare.
Atëherë, dua t'ju citoj sakt. Në datë 12 dhjetor në këtë studio ju më thatë, nëse do të ketë një zgjidhje për reformën zgjedhore, zgjedhjet e parakoshme do duhet të jenë të menjëhershme. A besoni se me këtë kompromis ose pak të djeshëm është shtruar terreni për zgjedhjet e parakoshme dhe sa të larta mund të jenë ato? Edhe zoti Gjiknuri mbrëm duket se aludoi për zgjedhjet e parakoshme, megjithatë tha se kjo është në dorë të majorancës, çka ne e dim sepse automatikisht legjislacioni u lë atyre. Unë duhet të jem pragmatist. Ajo që u arrit dje ishte një hap i rëndësishëm, sado i vogël, sado ndoshta i përsëritur në kohë, sepse kështu ndodh gjithmonë, për të filluar për të vendosur rregullat e betejës sonë në reformën zgjedhore. Ne nuk kemi bërë asnjë lloj marrëveshje në lidhje me qeverisje e tjerë. Ne vendosim rregullat në mënyrë që betejat të jetë me armë të njëjta në reformën zgjedhore, të jetë e ndershme. Më pas realizimin e reformës zgjedhore që e kërkojnë të gjithë, e kërkojnë shqiptarët, e kërkojnë Bashkimi Evropian e të tjerë, e Shtetet e Bashkuara, do bëjnë një gjë të mundur, heqë reformën zgjedhore si justifikimin e Edi Ramës për të mos bërë zgjedhje të parakoshme. Pse duhen zgjedhje të parakoshme? Janë e vetmja zgjedhje e krizës ku ka përfunduar kjo knet e politikës që udhëheq Edi Rama dhe mos harrojmë gjë. Është vënë si kusht që testimi i reformës zgjedhore i hap rrugën hapjes negociatave. Ne nuk mund të themi që do shtyjmë deri në 2022-shin. Nga 2020 ta shtyjmë në 2022-shin hapjen e negociatave kur ti teket Edi Ramës që të bëjë zgjedhje. Çka ju e bëni lidhjen automatikisht edhe me zgjedhjet. Megjithatë, tashmë ka nisur edhe aludimet e para, të cilat mund ngelen edhe vetëm supozime. Analiza politike thotë se është spaku dhe momenti i funksionalizimit të tij si një institucion i rëndësishëm i drejtësisë që u ka bërë bashkë në koalicion të gjitha palët e vjetra të politikës. Në fakt, akuzat kësaj natyre ju tha mbrëm edhe vetë zonja Hajdari. Këto janë tentativa për të kaca vjerë në xham për të gjithë njerëzve që janë të shqetësuar pse ka një kompromis për reformë zgjedhore. Sepse të pretendosh që të lidhësh dy gjëra që nuk kanë lidhje me njëra tjetrën, reformën zgjedhore me reformën në drejtësi, ku spaku është i vetmi ligj që opozita ka mbështetur dhe ne po presim që sapo spaku të jetë funksional, pistoletat që nxjerrin ende tymin e korrupsionit janë të gjitha në dorën e Edi Ramës. Pra kjo nuk është një antirezistencë juaja për spak. Spaku, jo vetëm duhet godasin menjëherë ministrat e Edi Ramës janë përfshirë në korrupsion, por dhe ata që janë të përfshirë në krimin zgjedhor, askund ne nuk bëjmë asnjë negociat në lidhje me kushtin e Bundestagut për dënuar çdo që ka bërë krime zgjedhore, është kusht, një nga kushtet, dhe nga ana tjetër ne presim që spaku, dhe është provë për të merret me një nga veprat më të rënda të korrupsionit, shitblerjen e votës. Që gjithashtu besoj do të jetë objekt diskutimi edhe në punën tuaj. Nëse spaku nuk merret me këtë, është dështimi i parë i madh i spakut, kështu që ne të gjithë jemi duke pritur ç'do të bëj. Ne nuk do ta diskutojmë nivelin e vështirësisë për të arritur të akordit i djeshëm, sepse juve ju ndashur 4 muaj që nga rikthimi në tryezë në mënyrë sporadike për të arritur tek tryeza e djeshme që mund ta quajmë finale. Por ishte më e vështirë të uleshit dje në këtë tryezë apo puna në vijimësi deri në deadline-in që është përcaktuar? Unë do të jap rëndësinë e vetë çdo gjëje. Ky është një proces që është proces politik dhe ka vështirësitë e tija, ndërkohë që procesi i reformës zgjedhore në vetvete është jo vetëm politik, por shumë teknik dhe nga ana tjetër ka një volum të madh në një kohë të shkurtër. Por eksperjenca e të shkuarës dhe angazhimi i resurseve, ne si opozitë jemi të gatshëm të ecim me maksimumin e kapacitetit tona që ta bëjnë të mundur që reforma të përmbyllet shpejt, pa vonesë dhe më pas të jemi të gatshëm. Politika shqiptare ka treguar se nuk është e mirë me deadline-in. Ta besoni se do ja dilni me 15 marsin? Në fushën përkatëse në reformën zgjedhore ne kemi provuar të kundërtën e politikës shqiptare, kësaj që thonë juve. Unë ju falenderoj që ishit sot. Faleminderit juve. Ndërkohë të nderuar shikues, vetëm pak minuta më parë, Damian Gjiknuri, përfaqësuesi i Partisë Socialiste në Këshillin Politik dhe si bashkëkryetar i Komisionit të Reformës Zgjedhore, dha argumentet e tij për A2-sjen. Ndjekim disa momente nga intervista e realizuar me Marcela Karapançon që do të keni mundësi më vonë ta ndiqni edhe të plot. Si u arrit në këtë ulje të tryeze jashtë komisionit këtu në kryesinë e kuvendit? Ky është një produkt, kam thënë edhe dje, është një produkt i mirëfillt i negocimit shqiptar. Pra përtej konspiracionit apo auroles që i vishet rolit të ndërkombëtarëve në këtë proces, ata kanë luajtur një rol thjesht facilitues dhe inkurajues për dialog, por nuk kanë marrë përsipër as të drejtojnë, as të jenë tutor të
çështjeve të reformës zgjedhore. Dhe kjo është për të përshëndetur, pasi opozita dhe majoranca gjetën urën e komunikimit në mënyrë që të arrijë një kuadër dialogu për sa i përket çështjes reformës zgjedhore. Ju e dini që opozita ka pasur një vend në reformën zgjedhore me të drejtat plota që nuk e ka shfrytzuar dhe ne eksploruam mundësitë që të krijojmë një dialog bilateral mes Komisionit të Reformës Zgjedhore dhe opozitës, pa qenë ata të ulur në tryezën e reformës zgjedhore. Dhe në fundit, produkti i arritur është një kompromis në një mënyrë që të përcaktojnë qartë mënyrën se si do të dialogojmë palët. Kush ka negociuar? Keni qenë ju negociatori drejt për drejt zoti Gjiknuri, ka qenë ndërhyrja e zotit Rama, komunikime me zotin Basha, si është arritur negocimi për t'ju bërë bashkë? Patjetër që kam negociuar unë me palën tjetër, të 4 personat që ishim ulur në atë tryezë dje, kemi qenë pjesë e diskutimeve për arritjen e këtij produkti. A do shkojë drejt zgjedhjeve të parakoshme? A ka mundësi që vendi të çohet në zgjedhje parakoshme që duke bërë një fundit sikur se thotë zoti Basha, edhe zgjedhjet lokale, edhe zgjedhjet e përgjithshme, sa e mundur është kjo? Kjo tryezë dhe ky proces nuk ka për qëllim përcaktimin se kur do bëhen zgjedhjet. Kjo tryezë apo ky kuadër negociatash synon vetëm gjë, të përmirësojë legjislacionin zgjedhor, të adresojë të gjitha ato çështje që janë pjesë e agjendës së Komisionit të Reformës Zgjedhore, natyrshëm tashmë dhe me kontributin e opozitës jashtëparlamentare. Çështjet e zgjedhjeve të parakoshme janë çështje që i përcakton Kushtetuta e Shqipërisë, zgjedhjet e parakoshme i çon majoranca ose i deklaron majoranca kur shpërndan kuvendin. Është në dorën e majorancës kurdo që ajo gjykon arsyeshme, por zgjedhjet janë parashikuar për vitin 2021, por siç ka thënë kryeministri, vetëm majoranca mund vendosë kur është momenti i volitshëm për të çuar vendin në zgjedhjet parakoshme nëse do të ketë. Nuk është objekt i kësaj tavoline dhe asnjë nuk mund marrë përsipër të thotë që kjo tavolinë do përcaktojë do ketë apo s'do ketë zgjedhjet parakoshme. Nico, ishte dakord majoranca për shembull ose në optikën tuaj jeni ekspert për çështjet zgjedhore në Partinë Socialiste, jeni marrë për gjatë gjithë këtyre viteve. A do të ishte koha që të sakrifikohet një vit nga mandati mbetur i këtij mandati të dytë pra për të çuar në zgjedhjet parakoshme mbase në vjeshtën e këtij viti? Nuk mendoj se vendi ka nevojë për zgjedhjet parakoshme. Mbi të gjitha, ky kuadër ligjor që ne do miratojmë së bashku është i nevojshëm të jepet dhe kohë për të mirë implementuar, për përgatitur të gjithë infrastrukturën zgjedhore dhe do të ishte mendoj në interes dhe të opozitës që të kishte një implementim të reformës zgjedhore, pastaj të kërkoj zgjedhjet. Dhe unë mendoj që koha e mbetur përkon tamam me kohën kushtetuese të mbajtjes zgjedhjeve. Megjithatë, thash, këto janë vendime politike që i merr lideri i majorancës në komunikim me kryesinë e Partisë Socialiste apo me drejtuesit e partisë, nëse kjo çështje vlen të shtrohet. Mirë, pse keni vënë një afat 15 marsin zoti Gjiknuri për të arritur këtë? Sepse ka lidhje së pari për t'i dhënë kohë implementimit, sepse një reformë e mirë zgjedhore do një vit para zgjedhjeve për të implementuar siç duhet, ky është një standard i pranuar ndërkombëtar. Së dyti, Shqipëria është në një proces të negociatave me Bashkimin Evropian dhe ju e dini shumë mirë që pritet një konferencë në pranverë ku do të rimerret edhe një herë çështja e hapjes së negociatave me Shqipërinë dhe në fundi kjo është një detyrë që e rëndësishme e klasës politike shqiptare për të dalë me një produkt të besueshëm dhe të pranueshëm. Kështu që janë të gjitha këto. Një produkt, por keni besim tek cilësia dhe produkti final apo mendoni që kjo është një lloj fasade që mund bëhet për të hedhur në thonjza hi syve Bashkimit Evropian për të shkuar në përpara samitit të Zagrebit me një bashkëpunim nga ana e opozitës jashtëparlamentare dhe majorancës? Se shoh se procesi i syve, sepse në fundit dhe ne dhe opozita ka nevojë për një ligj të përmirësuar zgjedhor. Pra kjo i vlen proceseve demokratike në Shqipëri, kuptohet që si byproduct apo si element pozitiv kolateral ka dhe negociatat e Bashkimit Evropian. Kështu që unë nuk shoh një element që natyrshëm është thjesht një mas për të hyjësive, pasi aty janë një sër kushtesh ku çështja e reformës zgjedhore është një nga pikat që ka vënë Bundestagu ku reforma zgjedhore duhet kalohet me konsensus sa më të gjerë. Duke qëndruar tek Bundestagu edhe opozita jashtëparlamentare, po edhe opozita në parlament, fakt i ka mshuar shumë faktit dhe kërkesave që vijnë nga Bundestagu. Një nga kërkesat e opozitës në parlament që ju keni komunikuar vazhdimisht me zonin Hajdari është fakti që kërkohet ndryshimin e sistemit, pasi edhe jo vetëm të opozitës parlamentare, por ka pas dhe partitë të tjera të vogla të cilat gjithmonë e kanë anatemuar këtë lloj sistemi që është aktualisht. Kur do të mund të shohin shqiptarët në sistem të ndryshuar?
A do pranohet kjo kërkesë, është vetëm për amendamentet ose do e Odirit që do të bëhet pjesa e parë dhe sa shanse kanë vërtet, realisht, përmes kësaj tryeze të ketë një ndryshim sistemi? Po të shikoni dokumentin e dakordsuar dhe kuadrin negociator, bëhet fjalë për të gjitha çështjet që kemi miratuar Kuvendi si objekti punës i Komisionit të Reformës Zgjedhore, ku përfshihet dhe sistemi. Megjithatë, duhet bëjmë një dallim qartë. Për sistemin nuk ka asnjë rekomandim ndërkombëtar dhe nuk ka asnjë ndërkombëtar që të mund të thotë Shqipërisë që duhet ndryshojë sistemi zgjedhor, pasi sistemi zgjedhor është çështje sovrane. Pra është zgjedhje që e bën vet populli nëpërmjet një procesi kushtetues. Dhe duhet të ketë një dakordsi shumë të gjerë. Problemet e administrimit zgjedhor ka rekomandime, ka standarde dhe në fundit problemi i vërtet kanë qenë ose ankesat apo shqetësimet për mbarvajtjen e zgjedhjeve kanë qenë të lidhura me administrimin dhe jo me sistemin zgjedhor. Çështja e sistemit tash është një çështje e hapur, ne jemi të hapur të dëgjojmë, nuk jemi iniciator për ndryshimin e sistemit. Megjithatë, nëse ka një dakordsi nga të gjithë aktorët dhe shikohet që ka një kërkesë, qoftë nga opozita jashtëparlamentare apo parlamentare, është një gjë që ne do ta shikojmë, pasi dhe ne mund kemi propozimet tona për sistemin. Të them të drejtën, unë si majorancë duhet të rri pasiv tek çështja e sistemit, pres propozimet që do sjellin aktorët e tjerë politikë. Si do të ishte propozimi që ju do t'ju kënaqte si majorancë? Thash, ne nuk jemi kundër këtij sistemi zgjedhor, po që mund të ketë ndonjë nevojë për përmirësim, edhe kjo duhet parë. Por ne nuk kemi iniciativën që të ndryshojmë të sistem zgjedhor. Megjithatë e kemi thënë, për shembull, nëse do të mund të ishte një element që mund të diskutohej, kjo është një pikpamje që unë kam thënë personale e ime, nuk është një qëndrim i Partisë Socialiste, por në fundit në pozicionin e drejtuesit të Komisionit të Reformës Zgjedhore, kam pasur qasjen që mbase Shqipërisë nuk i duhen me koalicione. Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut e kanë kryer pjesën e tyre të detyrimeve dhe tani takon palës europiane të përmbush premtimin, deklaroi presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen në Parlamentin Evropian. Sipas saj, muajt e ardhshëm janë vendimtar. Është veçanërisht e rëndësishme që të ruhet momentumi në Ballkanin Perëndimor para se të mbahet samiti i Zagrebit. Nëse duam që ky samit jetë i rëndësishëm, duhet i kryejmë detyrat tona tani, ishin fjalët e von der Leyen. Dosja post-tërmet e ka detyruar prokurorinë e Tiranës të ketë një komunikim me media, të ndjekim rezultatet e punës hetimore dhe rikthehemi në pak minuta. Në raport me pyetjen e parë, masat e sigurimi që prokuroria do kërkojë në gjykat. Unë kam këtu prokurorë që përfaqësojnë akuzën në gjyq në emër të shtetit dhe po hetojnë këtë çështje penale. Megjithatë, do i përgjigjemi kësaj pyetje, zgjedh të përgjigjemi kësaj pyetje parimisht. Kërkesa në gjykat për një masë sigurimi ka disa kritere dhe kushte ligjore që duhen plotësuar dhe ne do zbatojmë kushtet dhe kriteret ligjore sipas parashikimeve procedurale, konkretisht 228-229 të kodit të procedurës penale. Dhe është një raport i prokurorisë me gjykatën. Kështu që nuk mund të themi se çfarë masash do kërkojmë në gjykat, pasi grupi do të vendos pasi të marrë në konsiderat të gjitha kushtet dhe kriteret. Ndërsa në raport me pjesën se pse i bëjmë apel qytetarëve për të ju drejtuar dyrëve të prokurorisë, çfarë do lloj pretendimi që të ketë në lidhje me një situatë të caktuar, ne e shprehim këtë jo vetëm për faktin që shprehemi të gatshëm për të hetuar se kjo është puna jonë dhe kjo është detyra që kemi për të bërë, por edhe për faktin që të mos ndihen të intimiduar në raport me kërkimin e një gjëje që atyre mendojnë ose pretendojnë që është një e drejtë e tyre. Ndërsa prokuroria po vazhdon një hetim të gjithanshëm, duke i kushtuar jo një vëmendje më të shtuar se sa çështjeve të tjera, sepse të gjitha çështjet kanë rëndësinë e tyre, por ka një hetim të gjithanshëm dhe me veprime intensive, edhe për shkak të natyrës së çështjes, kompleksitetit të saj dhe vetë rastit konkret, pra mënyrës së ndodhjes së saj.
që nga momenti që unë e përmenda në fillimisht që ka me numër konkretisht 25 institucione të dëmtuara dhe të konstatuara si të pabanueshme, nga ana e këtyre institucioneve, por nga kushdo që vihet në dieni, është një detyrim ligjor që të prezantoj situatën në mënyrë që të themi dhe të konkludojmë nëse ka patur shkelje apo këto kanë ardhur si rezultati një fatkeqësie natyrore. Atëherë, ne jemi këtu për të ndarë disa informacione të nevojshme me gazetarët, në mënyrë që ju të mos rrini në terrin informativ apo të mos akuzoni prokurorinë apo policinë e shtetit që nuk bashkëpunon në ndarjen e informacionit, por disa gjëra teknike, duke përfshirë pyetjen tuaj të tanishme, por edhe të llabanit të mëparshme, sepse teknikisht veproni në këtë mënyrë dhe jo në atë mënyrë, unë kam përshtypjen, dhe jo vetëm unë besoj, që i përkasin një profesionit të caktuar, siç është ai ushtrimit të detyrës së prokurorit, dhe nuk është një informacion për të ndarë me gazetarët Anila. Ne paktën jo vetëm unë, por gjithë prokuroria e Tiranës mendon që kur një prokuror vepron, nuk ka vonesa nga asnjë institucion për të përmbushur detyrimin ligjor karshi prokurorisë dhe ligjit në rastin konkret. Është një informacion që nuk mund ta japim në këtë moment. Pra, tani ju i doni të tëra në një ditë. Deri tani personat të cilëve ne u kemi atribuar faktet penale, pra ato të shpërdorimit të detyrës, falsifikimit apo qoftë ndërtimit pa leje, janë personat e ndaluar. Personat tjerë, nëse ka apo do ketë, nuk është momenti për të. Do jenë rezultati një hetimi të gjithanshëm dhe objektiv. Për çdo, të paktën deri në këtë moment që po flasim, për çdo objekt ose për çdo ndërtesë që ka qenë objekt të hetimi nga ana jonë, është operuar me kryen e ekspertimeve përkatëse, të cilat kanë nxjerrë dhe kanë konkluduar se ku ka çaluar puna, le të themi, në rang të përgjithshëm dhe çfarë ku ka qenë shkelja e bërë nga ndërtuesit në rastin konkret për hekur betonin ose ku diun se çfarë, dhe është e shprehur dhe e konstatuar me aktet e ekspertimit përkatës. Pra ka dalë si rezultati një ekspertize të plotë. Unë ju falenderoj për vëmendjen, nuk e di nëse kolegët e mi të policisë së shtetit duan të shtojnë diçka. Jo. Jeni të mirëpritur në Prokurorinë e Tiranës dhe ju si qytetar, nëse ndërtesat ku banoni janë. Ishte drejtuesja e Prokurorisë së Tiranës, zonja Elizabeta Imeraj, dhe grupi hetimor për dosjen tërmeti që para mediave sot kanë dhënë disa informacione shtesë për periudhën e hetimeve. Ndërkohë, Prokuroria e Krujës paralajmëroi apelimin e vendimit të gjykatës që liroi nga burgu të dënuarin për jetë Endrit Dokle, ish antarin e bandës së Durrësit. Gjykata e shkallës së parë Krujë pranoi kërkesën e Dokles për ta liruar atë me kusht, duke vënë në provë për një periudhë prej 5 vjetësh. Vetëm pak orë pas lirimit të tij, prokuroria tha se kishte kërkuar rrëzimin e kërkesës me arsyetimin se nuk plotësohen kushtet ligjore, por edhe se nuk ekzistojnë të provuara arsyet e veçanta të cilat i kërkon norma. Gjithashtu, prokuroria pati kërkuar përjashtimin e gjyqtarës së çështjes me arsyetimin se i njëjti trup gjykues ka dhënë vendime në favor të dënuarit. Prej gati një muaj në qendrat shëndetësore të Elbasanit ka mungesë të vaksinës antigrip. Këtë mungesë e vuajnë më shumë shtresa e pensionistëve, të cilët shprehen se kanë të pamundur nga ana ekonomike që ta blejnë vaksinën në farmasi, ndërsa në qendrat shëndetësore kjo vaksinë mungon. Ndonse ndodhemi në mesin e muajit janar, në Elbasan ka ende kërkesa për vaksinat antigrip, kryesisht nga pensionistët. Ata shprehen se nuk kanë mundur ta bëjnë vaksinën, pasi për një muaj ajo mungon në qendrat shëndetësore, ndërsa nuk kanë mundësi ekonomike për ta blerë në farmaci. Kam shkuar dhe më kanë thonë që nuk ka. Nuk e di se si shpërndan. Vetë ta blesh me lekë, me aq lekë sa marrin në pension nuk e kuptoj dot. Më thon drejtën.
Na thanë ta bajmë ku vojtë më tjetë s'kishte ilaç. Pse ti më? Po i kjenë 40.000 marrun gjëse. Ishim atje nuk ka vaksinë. Se kemi bë. Kështu që zoj deri mes ta ka kap. Inshallah mos ta kapi. Mungesa e vaksinave pranohet edhe nga drejtueset e qendrave shëndetësore, të cilat shprehen se numri i pensionistëve që nuk kanë bërë është i vogël, krahasuar me ato që janë vaksinuar në muaj nëntor të vitit të kaluar. Ne kemi kontakte her pas here me qendrat shëndetësore dhe me drejtuesit e qendrave shëndetësore. Ka pasur, domethënë, interesim dhe kemi komunikuar me drejtoreshat e qendrave shëndetësore duke kërkuar që jemi në pritje dhe njerëzit duhet të presin, sepse duke qenë se është një vaksinë e rekomanduar, ne jemi të gatshëm atëherë kur na vjen kontingjenti. Domethënë nuk futet në vaksinat të cilat janë të detyrueshme. Derisa të vinë vaksinat, pensionistët luton të mos preken nga gripi, pasi vaksinimi pas kësaj nuk do të bonte më efekt. Aplikimi online për shërbime do t'ju vinë në ndihmë edhe qytetarëve shqiptar që jetojnë tashmë jashtë vendit. Lajmin e dha kryeministri Rama, ndërsa po inspektonte në Ministrinë e Infrastrukturës zbatimin e kësaj iniciative të re. Sipas tij, konsullata do të marrin përsipër vulosjen e dokumentacionit dhe kjo do të bëjë që qytetarët shqiptar të përfitojnë nga shërbimet e shtetit tonë direkt nga vendi ku emigrojnë. Duhet që vura elektronike shqiptare që në shtetin tjetër ka nevojë për një singël, ta marrë përsipër konsullata. Dhe çdo konsullat, çdo zyrë shërbimi jashtë duhet marrë përsipër këtë, njësoj siç e mësuar administrata këtu, edhe këtu të lutet ai mos ketë nevojë më të vi me pushime dhe shkojnë në radhë për të marrë një dokument, apo presi pushimet për të marrë dokumente nga Italia, nga Gjermania, nga Amerika, nga Australia, bën aplikimin, e merr online dhe për ato raste ku i duhet dokumenti për shtetin atje që ka të bëjë me vull të thatë, shkon te konsullata dhe konsullata i dhënë vullën atij shërbimi. Kosova kujton masakrën e Reçakut 21 vite pasi forcat serbe ekzekutuan 45 banor të fshatit në komunën e Shtimes. Gjatë homazheve të zhvilluara në varrezat e Reçakut, presidenti Hashim Thaçi dënoi heshtjen ndërkombëtare dhe tha se fshehja e krimit është mentalitet i Miloševićit. 21 vite më parë në fshatin e Reçak të komunës së Shtimës, rreth 25 kilometra në jug të Prishtinës, forcat serbe hynë shtëpi më shtëpi, ndan burrat më vete dhe i ekzekutuan. Trupat e 45 banorëve u gjetën në një lugin mbi fshat. Në 21 vjetorin e masakrës, presidenti Hashim Thaçi, shoqëruar nga homologu shqiptar Ilir Meta, zhvilloi homazhe në varrezat e Reçakut, ndërsa theksoi se Kosova është e vendosur në zbardhjen e të gjitha vrasjeve. Thaçi tha se tendenca e fshehjes së një krimi të tillë është një sjellje e mentalitetit të Miloševićit. Dhe kjo masakër, sikur gjitha masakrat, do të jenë ato që ne do të kërkojmë vazhdimisht që të zbardhen. Duhet shpreh revoltën time si presidenti i Kosovës edhe sot që drejtësia ndërkombëtare për fat keq, duke mos dashur që t'ia prish qefin Serbisë, ka heshtur për se zbardhuri rastet e 400 masakrave të kryera në Kosovë. Meta e quajti masakrën e Reçakut krim kundër njerëzimit. Një akt që nuk po të përmblidhej më sakt se sa në 3 fjalë, siç bëri 21 vite më parë këtu ambasadori Walker në krim kundër njerëzimit. Në fund të vitit të kaluar, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić nxiti reagime të ashpra në Kosovë, pasi e cilësoi masakrën e Reçakut si të fabrikuar nga një mashtrues si William Walker për të arsyetuar fushatën e bombardimeve të NATO-s në vitin 1999. Ambasadorët e Shteteve të Bashkuara, Francës, Gjermanisë, Italisë dhe Britanisë së Madhe përkujtuan në një deklaratë të përbashkët ngjarjen, duke thënë se ajo çoi në ndërhyrjen e NATO-s për t'i dhënë fund katastrofës humanitare.
Njihemi dhe me të rejat e fundit nga politika ndërkombëtare. Elizabeth Warren sulmoi ashpër rivalin Bernie Sanders për deklaratën se një grua nuk mund të fitojë presidencën. Debati i 7 televiziv mes kandidatëve demokrat u zhvillua në prag të primareve të Iowas. Përballja 7 televizive mes kandidatëve demokrat për shtëpinë e bardhë mori një rrjedhë personale në prag të primareve të Iowas në 3 shkurt. Në veçanti mes Elizabeth Warren dhe Bernie Sanders, të cilët rivalizohen për mbështetjen e kampit liberal, e që në fund të debatit nuk shtrënguan as duart, edhe pse kanë qenë miq të vjetër. Senatori i Vermontit mohoi t'i ketë thënë Warren se një grua nuk do t'ja dilte dot kur të fitonte presidencën në vitin 2020, por senatoria e Massachusetts jo vetëm konfirmoi akuzën, por tha se në ndryshim nga rivalët meshkuj kishte triumfuar në çdo zgjedhje ku kishte marrë pjesë. Në fakt nuk e kam thënë, dhe nuk dua të humbas gjithkohën lidhur me këtë çështje, pasi kjo është ajo që kërkon Donald Trump dhe ndoshta disa media. Kushdo që më njeh e di se sa e pakuptimt është që unë të mendoj se një grua nuk mund të jetë president. Nuk jam dakord. Bernie është miku im dhe unë nuk kam ardhur këtu të luftoj me të, por pyetja nëse një grua mund të jetë presidente është ngritur dhe ka ardhur koha që ne ta kundërshtojmë fort atë. A mund të jetë një grua ta mund Donald Trump? Shikoni burrat që janë në këtë skenë, të gjithë bashk kanë humbur 10 zgjedhje. Të vetmet këtu që kanë fituar çdo zgjedhje, ku kanë marrë pjesë janë gratë, Emi dhe unë. Pjesa tjetër e debatit nuk pati ndonjë zhvillim të pazakontë. Kandidatët shkëmbyen opinione lidhur me tensionet me Iranin dhe mbi mundësinë e tërheqjes së trupave amerikane. Pak a shumë të gjithë kandidatët kundërshtuan idenë e një lufte pafund. Sanders, siç ishte parashikuar, ju rikthye sulmeve ndaj Biden, i cili votoi në favor të luftës në Irak në vitin 2002, por ish zëvendës presidentit deklaroi se ishte kandidati më i kualifikuar për të menaxhuar një krizë gjeopolitike. Biden kryeson sondazhet, por përballet me konkurrencë të fortë nga Sanders dhe më pas Warren dhe Pete Buttigieg, si në Iowa ashtu edhe në New Hampshire. Primarët e Iowas konsiderohen si një tregues kyç mbi kandidatët në pole position për nominimin e partisë. Nga viti 2000 deri më sot, çdo sfidues demokrat që është pozicionuar i pari në Iowa, përfshirish presidentin Barack Obama në vitin 2008, ka fituar nominimin e partisë. Arbitrat shqiptar të futbollit janë njohur me më të mirët për vitin 2019. Për meshkuj, çmimi shkoi për Kriden Smetën, një prej veteranëve të gjykimit, ndërsa për femra më e mira u zgjodh Mirela Cemeri. Ajo që bie në sy pas këtyre vlerësimeve është se 2 më të mirët në kategorinë e meshkujve dhe femrave nuk janë mes arbitrave që mbajnë stemën e FIFA-s. Për meshkuj në arenën ndërkombëtare mund të arbitrojnë vetëm Enea Jorgji, Eldorian Hamiti dhe Eugene Gjaja, ndërsa nga femrat konfirmohet Emanuela Rusta. Nga kjo kategori vjen edhe risia më e madhe, pasi që për herë të parë Shqipëria ka një treshe arbitrash femra me semën e FIFA-s, ku përpos Rustës janë edhe asistentet Erlinda Kume dhe Koleta Prenga. I vetmi aleat që mund keni gjatë gjithë karrierës tuaj është vetë loja. Do të thonë që ju mendoni që shiko se duhet ta mbaj mirë me këtë, me atë, të shërbej këtij apo të shërbej qoftë edhe në favori ekonomike e tjerë, do t'ju lënë rrugë. Ka është një garë, përveç se është një lojë shumë e bukur, është një garë. Është një garë në një vend në një vend të vogël, në një vend me shumë probleme, që nuk është shumë me lehtë japësh drejtësi, por gjithsesi kur njerëzit binden që ti jep drejtësi, atëherë ti e fiton imunitetin e gjithë atyre fenomeneve tjera negative që rrethojnë shoqërinë shqiptare. Qindra njerëz kanë mbushur rrugët e fshatit Vevçan në Maqedoninë e Veriut me maska dhe kostume shumëngjyshe. Karnevalet janë kthyer në një traditë për të shënuar ardhjen e vitit të ri sipas kalendarit ortodoks. Me kostume dhe maska për të larguar fatin e keq, qindra banore turist morën pjesë në karnavalet 2 ditore të Vasilika, në fshatin e Vevçanit në Maqedoninë e Veriut, për të shënuar ardhjen e vitit të ri në kalendarin ortodoks, në një traditë që daton më shumë se 1000 vjet më parë. 13 janari shënon vitin e ri sipas kalendarit julian, i cili vazhdon të përdoret nga besimtarët ortodoks në disa vende,
Fjala Vasilika vjen nga emri i shenjtorit Shën Vasili. Pjesëmarrësit i përgatisin kostumet në fshehtësi, duke ndërthurur personazhe pagane me ato të kulturës pop. Më pas, kur vjen koha e karnavaleve, ata shpalosin kostumet e shumëllojshme për festimet 2 ditore, që synojnë të sjellin gëzim dhe të largojnë trishtimin. Karnavalet shënohen prej 14 shekujsh, njerëzit vishen si djaj dhe bufon për të shmangur fatin e keq për gjatë vitit. Jo gjithmonë funksionon, ndonjëherë fati i keq nuk ikën. Kishte nga ata qytetarë që kishin ardhur nga Bullgaria, vend ku gjithashtu mbahen karnavalet për të parë versionin e festimeve në fshatin Vefçan. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për ditarin e orës 13. Unë ju falenderoj për vëmendjen që treguat. Bashkëndajemi këtu për sot. Ju vazhdoni qëndroni me ekranin tonë.